vështirë që nga pozita kryetore të SNS-s, më pastaj protestat do të vazhdojnë në mënyrë periodike, në mënyrë sistematike deri pas datës 1 qershori, atë do ndoshta do të jap dorëheqje edhe qeveria e Republikës së Serbisë dhe situata do të kishte më shumë në nivelin politik pa qeverisje dhe veprimet të cilat mund të ndërmarrin këta individë të caktuar mund të jenë veprime të orkestruara më pastaj nga Aleksandar Vulini. Që mund të kemi situatët e palakmushme në pjesën veriore, mund të kemi situatët e palakmushme edhe në Republikën Serbska të Bosnjës, mund të kemi interferim sepse në muajin qershor do të kemi edhe zgjedhje të parakoshme në Malin e Zi, dhe njëkohësisht mund të ketë interferime në sa i përket raportit mes Bosnjës dhe Maqedonisë së Veriut që është në procesin të negocimit. Pra, çështjet janë bukur shumë të komplikuara në aspektin gjeostrategjik dhe gjeopolitik, po mbi gjitha ne duhet jemi vigjilent, nuk duhet bi prej ndonjë veprimi të mundshëm nga këto struktura paralele, struktura shtetërore të Serbisë përmes elementit kriminal, pra veriu duhet të jetë të themi institucionet e Kosovës duhet të jenë në veri të vigjilent, që janë duke vazhduar punën e tyre që nga aktivizimi i çështjes së vendimit për targa në 2021, pra mund të themi duhet një duat trokitje, duhet një respekt i jashtëzakonshëm për zyrtarët policore të policisë së Kosovës, të cilët janë duke punuar me orare të stërzatën për gjatë këtyre 2 viteve që kemi lënë pas, po mbi gjitha ne duhet kemi një koordinim më të mirë, sa i përket edhe shkëmbimit të informacione me partnerët tanë strategjik dhe mos bim në ndonjë situatë e cila de facto mund të na vi para një akti të kryer ku zyrtarët e shtetit të Kosovës do duhet të vepronin në interes ndoshta të politikës ditore dhe tendencës së Beogradit, po ata de facto zbatojnë rendin dhe sigurinë në atë pjesë. Pra, është, mund të themi se situata në veri është një situatë që i ngjason 2011, ku për herë të parë është rikthyer legitimiteti institucional në pjesën veriore, ku patëm edhe një policë të rënë në detyrë, pra situata është në tensione, është e ngjashme, sikur se në 2011, apo më mirë themi sikur se në datën kur është shpallë pavarësia e Kosovës në 2018, pra në tensionet janë permanente, e ka deklaruar edhe vetë kryetori i Mitrovicës së Veriut, që ka thënë se dita ditës po ka vështirësi për kryerjes së funksioneve të tij si kryetori apo zgjedhur në çështjet të caktuara, pra kjo për dëshmon se potenciali ekziston, rreziku është permanent, po organet e sigurisë të Republikës së Kosovës sipas gjitha asaj që është parë deri më tani, janë të përgatitur, kanë raportet, kanë planet e dyshë si të reagojnë, por mbi gjitha fal një bashkëpunim të reciprok, edhe me faktorë ndërkombëtar, mekanizmat EULEX dhe KFOR, on mendoj se çështjet të cilat mund të vinë deri në përshkallëzim i ekstremit të skajshëm, nuk mund të shifet në pjesën veriore, por mund të kemi ndonjë bllokim të rrugëve, siç të skenarëve të zakonshme, mund të kemi tentativë për përmbysje të rendit kushtetut, sepse mos harojmë një gjë, thirrjet që ka bërë prefasues të listës serbe janë thirrje kundër rendit kushtetut të Republikës Kosovës, janë thirrje të cilat shpinë akte terroriste ndaj shtetit të Kosovës nga këto grupe. Pra, lista serbe de facto është duke luajtur rolin e një oaze e cila është duke prodhuar terrorist serb të cilët janë duke kryer dhe cenuar rendin kushtetut të Republikës Kosovës në atë pjesë dhe organet përkatëse duhet të merren me subjektin e listës serbe, duhet ta neutralizojnë dhe duhet të të rrije këtë licenca veprurit si subjekt politik, por një kësë duhet kemi edhe një jetim reciprok nga organet përkatëse që këtë subjekt politik mos të jepet mundësia ta destabilizoj vendin dhe ta bëj veprime destruktive në raport me shtrinë autoritetit të Kosovës në atë pjesë. E me që përmendëm pra Shkarazi edhe tashmë kryetarin e zgjedhur, të betuar javën e kaluar, erdhi në atë, do të lidhemi